Mirë mbrëma të dashur qytetarë, po ju flasë nga balkoni, nga ky vend ku dalim jashtë kur s'mund të dalim jashtë. I kemi shtrënguar masat sepse virusi korona paraqet rrezik të madh për shëndetin e çdo njerit, por edhe për sistemet shëndetësore, për ekonomitë e vendeve më të forta të botës, e lërë më për këto si tonat. Ne po ndihmojmë ekonominë dhe po e ruajmë shëndetin. Diasporës i kemi bërë thirrje, edhe mërgjimtarët po ndihmojnë. Bizneseve i kemi bërë thirrje, edhe ata po ndihmojnë. Por që ta fitojmë këtë betejë duhet të ndihmoj secili. Ta shpëtojmë Kosovën, ta shpëtojmë njëri tjetrin dhe ekonominë tonë, e kjo kërkon bashkëpunimin tuaj duke respektuar e zbatuar masat dhe udhëzimet. Qytetarë të dashur, ne nuk i kemi mbyllur shkollat që fëmijët të luajnë bashkë në fushat lagjes. Ne nuk i kemi mbyllur fakultetet që të dalin për piknik natyrë. As nuk i kemi mbyllur restoranet dhe kafeteritë që të shkojnë mysafir te njëri tjetrin nëpër shtëpi oda e banesa. Ju nuk duhet të gjeni alternativa zëvendësuese për vendimet e qeverisë apo udhëzimet e mjekëve. Qëndrimi në shtëpi është i detyrueshëm. Kush nuk e respekton këtë mas, dëmton shëndetin e pleqve të smurve dhe ngarkon ekonominë e spitalet tona. Në Kosovë një mend janë më pak se 500 raste dhe dikush mendon se masat janë të tepruara. Por mos harroni, ne kemi shëndetësi dhe ekonomi të dobët e s'rrezikojmë dot. E di që nuk është kollaj, sepse u bën një muaj që rrim mbyllur e tash ka ardhur edhe pranvera. Që të dalim sa më parë e ta shijojmë këtë stin të bukur në jetën tonë të përditshme, le të bëhemi të durueshëm edhe pak e të qëndrojmë në shtëpi. Nëse dalim tani, vetë izolimi mund të zgjasë. Mbase dikush është relaksuar sepse jemi shteti që po ja del më mirë me koronavirusin në rajon, e hajt se bën të shlirohemi pak e të dalim. Ne vërtet jemi më të mirë. Jo vetëm në rajon dhe jo vetëm kundër virusit. Por ne duhet të mbetemi më të mirë. Letë mos e humbim në pjesën e dytë të lojës avantajin e madhë të cilët e fituam në pjesën e parë. Ka shumë panjohura në lidhje me këtë virus, por ka disa gjëra që i dim. Ne e dim se ky virus nuk falë, dhe se është i pandalshëm nëse ne nuk e ndalim vetën. Ne jemi potenciali virusit, virusi është aktualiteti ynë. Ky virus përhapet para se ta vrejmë se e kemi. Numrat që shohim sot në televizor janë infektimet që kanë ndodhur deri 2 javë më parë. Sot, pa e ditur fare, mund të infektohen edhe njerëz të rinj që ne nuk e dimë dhe as ju nuk e dini. Duhet të izolohemi e të shërohemi. Vendimet e vështira duhen marrë para se të përkeqësohet gjendja jo më pas. Nuk mund të injorojmë se çfarë po ndodh në botë. Nuk mund të injorojmë çmimin e shtrenjtë në jetë njerëzish e në ekonomi që kanë paguar popujt të tjerë që nuk e kanë marrë këtë sëmundje me seriozitetin e duhur dhe që janë vonuar në marrjen e masave të rrepta të distancimit fizik. Nuk mund të mbyllim sytë ndaj asaj që po ndodh përtej detit Adriatik e të mbyllim veshët ndaj thirrjeve të dhimbshme të bashkombazëve tonë. Ne e dim se ky virus është i padukshëm. Por herojt tonë mantelbardh janë më të dukshëm se kur më parë. Pa i ndihmuar ne pak, ata nuk mund të na ndihmojnë neve shumë. Ska sistem shëndetësor në botë që na akomodon të gjithve nëse sëmuremi njëkohësisht, e posaçërisht në Kosovë. Parandalimi është jetë, pritja mund të jetë vdekje. Gazeta e famshme amerikane New York Times na tregon se një simptom e virusit tani po që vazhdueshme sa ethet, dhimbjet dhe vështirësit në frymarrje që i sjell, ka qenë tendenca një qeverie pas tjetrës për të injoruar përvojat e vendeve ku virusi ka goditur më përpara. Republika jonë, nënat dhe babalarët tonë, motrat dhe vëllezrit, nuk janë më imun ndaj kësaj smundje të rrezikshme se sa banorët e vendeve tjera. Andaj, nuk duhet të presim një rezultat të ndryshëm nëse dështojmë të veprojmë me shpejtësi dhe vendosmëri. Pra, nuk ka vend për trimëri ose neglizhencë. Ne nuk e dim se si do të reagoj organizmi i secilit prej nesh ndaj koronavirusit. Trupi ynë është i panjohur për neve sa i përket këtij virusi. Nuk kemi vaksinë, nuk kemi antiviral, kemi vetëm distancë. Qëndroni në shtëpi, ruajeni higjienën, mbani distancën fizike. Më mirë është të parandalohet se sa të shërohet. Nuk mjafton pra të jemi të vetvetes e në vetvete, duhet të bëhemi edhe për vetvete e për njëri tjetrin. Pa kujdesia individuale, pa pastërtia personale, do t'i kushtoj shtrejt dikujt tjetër edhe nëse ty nuk gjen gjë.
Kjo është e sigurt dhe duhet ta merrni me seriozitet, sepse jo seriozitetit është aleati më i kërkuar dhe më i dashur i koronavirusit. Ne mund të mos jemi në gjendje të afrohemi njëri tjetrit, por mund të bëjmë shumë për të ndihmuar njëri tjetrin. Luftimi i pandemisë nuk mund të bëhet pa solidaritet, pa e menduar, konsideruar e kuptuar se si jemi të lidhur me njëri tjetrin, të gjithë përmes hapësirës ku jetojmë e banojmë dhe ajrit të përbashkët nga i cili marrim frymë. Të gjithë jemi bashkë, por le të rrim të ndarë, të paktën për një kohë të shkurtër, që të mbetemi bashkë secili me sa më pak të sëmurë dhe vdekje të reja. Nëse lëvizim pa përgjegjshëm, do të prodhojmë ngjarje tragjike. Kjo pandemi globale ka krijuar sfida të reja në nivel global. Natyrisht, këto nuk janë sfidat me të cilët unë kam pritur të ballafaqohem në qeverisin time si kryeministër. Por tani që jemi në këtë situatë të re, unë personalisht dhe të gjitha institucionet e Kosovës jemi të vendosur dhe të palëkundur për të dalë nga kjo situatë me sa më pak pasojë. Të gjithë ne, në fund kësaj krize, do ta kujtojmë këtë periudhë vetëm si një pjesë e shkurtër e tërë jetës sonë. Do ta kalojmë këtë krizë së bashku, një sakrificë e madhe për ta bërë, por një sakrificë që do të bëjë dallimin mes jetës dhe vdekjes, ndoshta edhe në familjen tuaj. Le të tregohemi të mençur, e koha do të tregohet e mirë me neve. Nëse lëvizjet e qytetarëve janë minimale, sukseset do të jenë maksimale. Nëse rrim të disiplinuar, shpëtojmë veten dhe të tjerët, fitojmë të gjithë sepse nuk ndodh asgjë e keqe. Dhe kjo duhet kuptuar mirë. Nëse bëjmë gjithçka siç duhet, nuk ndodh asgjë. Do të ndjeheni sikur e gjithë kjo sakrificë, i gjithë ky izolim vetmi pa siguri ishte pa kuptim. Por asgjë është gjithçka. Po pra, asgjë është gjithçka. Asgjë do të thotë që asgjë nuk i ka ndodhur familjeve tuaja. Dhe mos lejoni këtë virus që po na sulmon trupin, na sulmoi edhe shpirtin. Qëndroni optimist. E gjithë bota po punon drejt një zgjidhje të përbashkët. Do të kalojë edhe kjo. Virusi do të shkojë e ne jemi këtu.